Ju kujtoj se transmetimet sportive në televizionin shqiptar do të vijojnë fundjavë me emisionin Radio Tirana drejtuar nga Erga Kryeja nga njëra ndeshje në tjetrën, por edhe në fundjavë të dielën mbrëmje me Jugerta Sakon në rubrika sportive. Bashkë do takohemi si zakonisht të hënën. Mirupafshim. Federata Shqiptare e Mundjes me president Martin Bibën dhe sekretar të përgjithshëm Driçim Spahiun dje në sallën kryesore të Pallatit të Sportit Aslan Rusi ka zhvilluar kampionatin kombëtar të mundjes klasike dhe të lirë për dy grup mosha, ato të shkollorëve dhe para të rinjve. Rreth 15 ekipe kanë sjellë në tapet 150 mundës, të cilët shumë shpejt i takojnë së ardhmë së këtij sporti për të vijuar traditën e kahershme që mundja ka në vendin tonë. Krahas ekipeve të traditës si Vlora Wrestling, Korabi, Tërbuni, Teuta, Vllaznia, Tirana, Beslidhja, Polonia, Tomori, Olimpik G, Bureli, Kavaja, Kuksi, në këtë kampionat për herë të parë ka marrë pjesë edhe Golloborda. Vlora Wrestling ka bërë namin, teksa është kampione dyfisht në mundje klasike, kjo për shkollorët e para të rinj. Por janë dalluar edhe Tirana, që ka dalë kampione në mundjen e lirë për shkollorët, dhe Teuta në mundjen e lirë për para të rinj. Tabelat e mposhme i njohin me emrat e fituesve. Antoneta Stefanova, mjeshtreja madhe ndërkombëtare, e cila mbajti edhe kursin e trajnerëve nga Federata Botërore e Shaut, e ka mbyllur vizitën e saj të parë në Tiranë me një simultane me fëmijët e shkollave nëntëvjeçare të kryeqytetit. 22 fëmijë janë vënë përballë ish kampiones së botës nga Bullgaria, e cila për 2 orë ka luajtur me ta dhe ishte normale që të fitonte të gjitha ndeshjet, për cilët ishin kundërshtarët e saj: Joana Lila, Qazim Meço, Drini Demushi, Erson Mjekra, Irisa Sevdari, Ilia Vila, Albi Bami, Lambion Salihaj, Florian Petraçaj, Ema Ramizi, Klevis Koroveshi, Adnan Çala, Fabion Dino, Marinel Vasili, Daniela Golli, Aikuna Golli, Lean Qosja, Alex Kote, Kamila Dedaj, Erisa Shqau, Olta Shqau dhe Klea Muka. Drejtori sporteve në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, Vladimir Qonaj, ka përshëndetur Federatën e Shaut, jo vetëm për aktivitetet e saj cilësore, por edhe për këmbëngulljen për futjen e sportit të shaut si orë mësimi. Më pas ka vijuar simultania, e cila është mbyllur me foto dhe autografe me bullkaren Stefanova.